Sa është numri qytetarëve shqiptar që mund të arrestohen apo që mund të jenë ndaluar apo që sipas le të themi statistikave nga Britania e Madhe, sa është numri i qytetarëve shqiptar që kanë hyrë në mënyrë ilegale dhe janë pa dokumentacionin për katës? Qeveria britanike faktikisht ka bërë një marrëveshje me Shqipërinë për dërgimin, për refuzimin e kërkesave për azil të qytetarëve shqiptar në nëntor të vitit 2022, pas vizitës të kryeministrit të Shqipërisë, të takimit në Londër, takimin me Rishi Sunak. Qeveria dhe Ministria e Brendshme kanë marrë një urdhër ministerial që nga ajo ditë e mbrapa dhe në vazhdim edhe sot, numri i kërkesave për azil nga Shqipëria të jetë jo më shumë se 2%. Kjo është mbajtur sekret faktisht nga ministra dhe është zbuluar vetëm ditë përpara nga ministri, nga inspektori i përgjithshëm i kufirit dhe emigracionit. Por emigrantët shqiptar të cilave kërkesat për azil ju shqyrtohen në Britani dhe kanë marrë letra nga Ministria e Brendshme se do t'ju shqyrtohet këto kërkesa në Britani, nuk do të dërgohen drejt Ruandës pa dyshim. Por personat të cilët nuk kanë marrë asnjë njoftim dhe presin shqyrtimin nëse kërkesa të tyre do t'jetë në Angli apo në Ruanda, ata mund t'jetë subjekt i dërgimit të letë, arrestimit të tyre dhe mbajtjes që janë atë migracionit dhe njëse vendimit nga Ministria e Brendshme që të dërgohen në Ruanda dhe pa dyshim bedeja me ligjore që do të zhvillohen tani e tutje në gjykatat britanike. Po, kjo do të thotë që ata emigrant paligjshëm shqiptar të cilët nuk kanë aplikuar, zorse aplikojnë, sepse si që thatë ata mund të dërgojnë me njërë në Ruanda. Qeveria dëshiron të largoj në çdo moment, sa më shpejt që tjetë e mujtër, çdo emigrant të paligjshëm që është subjekt i deportimit në Ruanda, t'i dërgoj drejt Kigalit. Ajo që është më rëndësishme është se kjo është proces ligjor tani etutje dhe pavarësisht dëshirës të jashtëzakonshme të kryeministit dhe qeverisë britanike, tani do të fillojë betejë ligjore. Problemi është se me ligjin e migracionit, ligjin për sigurinë e Ruandës e miratuar para disa ditësh dhe që ka hyrë fuqi në fund të javës që kaloi, mundësia gjykatave britanike për të hedhur poshtë vendimet e ministrisë së brendshme është kufizuar shumë dhe ajo që pritet në këtë bitej ligjore që fillon sot është që brenda gjithë mundësive kjo çështje të transferohet gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut, e cila pastaj zbuluar dhe një përplasje të drejtë për drejtë këtë gjykat me qeverinë britanike e cila ka premtuar që në qoftë se gjykata i hedh poshtë vendimet dhe e detyron Britaninë të mos i dërgojë emigrantët paligjshëm në Ruanda, atëherë do të kërkoj daljen e Britanisë nga Konventa Evropiane për të drejtët e njeriut, që do të jetë një vendim drastik dhe në këtë momente duke parë klimën politike në Britani dhe situatën e dëshpëruar në cilët kryeministri aktual ndodhet për sa i përket sondazheve dhe pozicionit të qeverisë së tij, nuk mendoj se do të ndodhë. Ndërkohë Asane, ju tha që ka pas një marrëveshje në vizitën e kryeministrit Rama në Britaninë e Madhe në takimin me homologun e tij Rishi Sunak, që do të thotë jo më shumë se 2% e numrit të shqiptarëve që mund të përfitojnë azil, pra nuk lejohet më shumë kërkesa që mund të aprovohen. Qeveria ose Ministria e Brendshme ka marrë një vendim i cili faktikisht nuk është bërë i ditur për më shumë se një vit të gjysmë dhe ka dalë në dritë vetëm pas inspektimit të inspektorit të përgjithshëm të kufirit dhe emigracionit. Dhe në atë dokument në ministerial, vendim ministerial, kërkohet që kërkesat për azil të qytetarëve shqiptar të pranuar të mos e kalojnë 2% dhe kërkesat për azil të qytetarëve shqiptar të mos shqyrtohen në themel, por të dhe më thënë të konsiderohen në përgjithësi dhe të refuzohen masivisht. Faktikisht Britania ka një situatë absolutisht që e veçon nga çdo vend tjetër i botës ku drejtësia është e pavarur, drejtësia funksionon jashtë presionit të qeverisë dhe padyshim gjykatat britanike e shikojnë me shumë kujdes çdo çështje që është për sa i përket azil kërkuese, qofshin shqiptar, qofshin të angazhuar në vend tjetër i botës. Zoti Asani, unë të falenderoj që kënaqësi.